Qeveria kineze izolon 3 qytete me 20 milion banor si mas për të mos lejuar përhapjen e mëtejshme të një virusi vdekjeprurës. Administrata Trump vendos rregulla të reja për marrjen e vizave nga gratë shtatzane në një përpjekje për të kufizuar atë që njihet si turizmi i lindjeve. 10 udhëheqës botror u mblodhën në Izrael për të kujtuar Holokaustin dhe paralajmëruar mbi rrezikun e rritjes së antisemitizmit. Me mbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të njihemi me vizitën në Prishtinë të Richard Grenell, të dërguarit posaçëm të presidentit Donald Trump për bisedimet e paqes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ai tha se Prishtina duhet heq tarifat ndaj mallrave serbe, ndërsa Serbia duhet jap fund fushatës për tërheqjen e njohjeve të pavarësisë Kosovës. Në Tiranë, Prokuroria Speciale Antikorrupsion nisi sot hetimet pas pamjeve filmike të publikuara ku mendohet se shfaqet kryetari i Bashkisë Bulqizës duke përdorur drogë. Qeveria kineze izoloi sot 3 qytete me një popullsi prej 20 milion banorësh, një veprim i pashëmbull me qëllimin për të mos lejuar përhapjen e mëtejshme të një virusi vdekjeprurës që është përhapur në disa vende të tjera gjithashë. Fillimisht autoritetet kineze ndaluan udhëtimet në rrugë toksore, ajrore dhe detare nga Wuhani, qyteti nga dyshohet se ka origjinën koronavirusi. Masat ngjashme u morën disa orë më vonë në qytetet aty pranë, Huangang dhe Zhou. Organizata Botërore e Shëndetësisë e shtyut mërkurën vendimin për shpalljen e një emergjence botërore, një vendim që merret vetëm në situata serioze. Zyrtarët e OBSH-s, të cilët janë të ndarë mbi këtë çështje, pritet të takohen sërish sot. Ndalemi të shohim të tjera zhvillime. Demokratët e Dhomës Përfaqësuesve gjatë paraqitjes së argumenteve të tyre në gjyqin kundër presidentit Donald Trump planifikojnë të përqendrohen sot tek pasojat ligjore dhe kushtetuese të asaj që thonë se ishte abuzim e detyrën nga ana e presidentit duke i kërkuar ndihmë një qeverie të huaj për përfitim politik. Dje demokratët akuzuan presidentin Donald Trump për hartimin e asaj që e quajtën skem korruptive. Pas disa ditë ceremonisht dhe betejësh procedurale, ligjvënësit e Dhomës Përfaqësuesve që luajnë rolin e prokurorëve filluan paraqitjen e argumentave në Senatin Amerikan. Presidenti Trump vonoi $100 miliona ndihmë ushtarake ndaj një partneri strategjik në luftën me Rusinë për siguruar ndihmën e huaj në rizgjedhjen e tij. Me fjalë të tjera për të mashtruar. Në këtë mënyrë presidenti përdori pushtetin zyrtar shtetëror të disponueshëm vetëm për të dhe të padisponueshëm për çdo kundërshtar politik për të përfituar në një zgjedhje demokratike. Demokratët thonë se ka edhe më shumë prova për të zbuluar, por dështuan në përpjekjen e tyre të parë të martën për të detyruar udhëheqjen e shumicës në Senat, Mitch McConnell, për të thirrur dëshmitar në fillim të gjykimit. Gjëja e parë që amerikanët panë kur filluan të ndjekin gjyqin e presidentit Trump ishin senatorët republikan që votuan kundër një gjykimi të drejtë me prova përkatëse. Gjyqi për fajësimin e presidentit Trump fillon me një grumbull rresh mbi të, re pa drejtësish. Zoti McConnell tha se nuk do të merret asnjë vendim në lidhje me dëshmitarët derisa të mbarojnë argumentat hapse, por mund t'i lejojë ata në respekt të shumicës së amerikanëve që duan të thirren dëshmitarët. Ai e kupton se nëse duket si një gjyqirem nga pikpamja e opinionit publik do të ishte keq dhe mund të jetë dëmshme për republikanët në nëntor. Kështu që ai dëshiron që ky të duket si një gjykim i plot në kuptimin që ka deklarata hapse nga secila palë dhe senatorët kanë një shans të bëjnë pyetje. Por sigurisht McConnell nuk dëshiron që gjyqi të vazhdojë pafundësisht dhe dëshiron që në fund presidenti të shpallet i pafajshëm. Një ditë maraton argumentash kundër presidentit Trump nuk duket se ndryshoi opinionet e senatorëve republikan. Dinamika kryesore që do të sjellë ndryshim është kur presidenti parashtroi argumentet e tij, mezi pres të shohë se çfarë do të ndodhë atëherë dhe kam përshtypjen se kur të dëgjojmë palën tjetër, do të ketë një dinamik tjetër. Avokatët e presidentit Trump do ta fillojnë të shtunën mbrojtjen e tyre. Por aleantët e presidentit tashmë po akuzojnë demokratët se po e përdorin procesin për përfitime politike. Kur bëhet fjalë për Donald Trumpin, ata janë të gatshëm të shkatrojnë institucionin e presidencës vetëm për ta hequr.
Demokratët kanë edhe 2 ditë kohë për të parashtruar argumentet e tyre të hapjes, por një betejë mbi lejimin e zyrtarëve të Shtëpisë së Bardhë të dëshmojnë në këmbim të dëshmisë së mundshme të ishnën presidentit Joe Biden tashmë më po vlon. Gjyqi nuk është tregti dëshmitarësh, ata duan ta përdorin këtë gjyq për të njollosur Bidenin. Nëse Mitch McConnell nuk ndryshon qëndrim ose nuk arrihet një marrëveshje, kjo do të ishte era e parë që një proces për shkarkimin e presidentit të bëhet pa dëshmitar. Administrata e presidentit Donald Trump publikoi sot rregulla të reja vizash që synojnë kufizimin e turizmit të lindjeve, një praktikë me të cilën gratë vinë në Shtetet e Bashkuara për të lindur në mënyrë që fëmijët e tyre të marrin shtetësinë amerikane. Aplikantëve do të refuzohen viza turistike nëse zyrtarët konsullor përcaktojnë se ato synojnë të vinë në Shtetet e Bashkuara kryesisht për të lindur, por për zyrtarët do të jetë vështirë të bëjnë dallimin nëse ato vinë për shkaqe mjekësore apo për të lindur. Praktika e udhëtimit në Shtetet e Bashkuara për të lindur është në thelbëlishme, megjithëse ka patur raste që autoritetet kanë arrestuar operatorët e agjensive turizmit të lindjeve për mashtrime me vizat ose evazion fiskal. Presidenti ka kërcënuar se do të japë fund kësaj praktike, por studiuesit ligjor kanë thënë se kjo nuk është aq e lehtë për të realizuar. Dhjetra udhëheqës botror u mblodhën në Izrael sot në një ceremoninë kujtim të Holokaustit, e cila shërbeu gjithashtu si paralajmërim për një rritje të antisemitizmit. Gjatë darkës së mirëseardhjes që u zhvillua dje, presidenti izraelit Rivlin u bëri thirrje udhëheqësve botror që të qëndrojnë të bashkuar në luftën kundër racizmit, antisemitizmit dhe ekstremizmit. Ngjarja e sotme përkon me 75 vjetorin e çlirimit të kampit të Auschwitzit, ku gjatë luftës së dytë botërore nazistët vranë më shumë se 1.1 milion njerëz, shumica e tyre hebrej. Në total, gjatë Holokaustit, Gjermania naziste vrau 6 milion hebrej. Ligjvënësit rusë miratuan një zëri në parim një projekt ligj që synon një reformë të gjerë kushtetuese të paraqitur nga presidenti Vladimir Putin. Projekt ligji pritet të diskutohet edhe 2 herë të tjera nga Duma ruse përpara se të shkojë në Këshillin e Federatës, dhoma e sipërme e parlamentit, e më pas të nënshkruhet në ligj nga presidenti. Njoftimi i zotit Putin lidhur me reformën kushtetuese gjatë fjalimit të tij mbi situatën në vend më 15 janar u pasua me shpejtësi nga dorëheqja e kryeministrit Dmitri Medvedev dhe emërimi një kryeministri dhe kabinetit të ri qeveritar. Ndryshimet e papritura kanë bërë që vëzhguesit të thonë se zoti Putin mund të jetë duke hedhur bazat për të ruajtur pushtetin edhe pas përfundimit të mandatit të tij aktual si president në 2024. I dërguari i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedimet e paqes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Richard Grenell, tha sot se Kosova duhet heq tarifat ndaj mallrave serbe, ndërsa Serbia duhet jap fund fushatës për tërheqjen e njohjeve të pavarësisë Kosovës. Zoti Grenell tha se presidenti Donald Trump është veçanërisht i përqendruar për zgjidhjen e problemit mes Kosovës dhe Serbisë ndërmjet zhvillimit ekonomik. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonard Shehu. Ambasadori Amerikan në Berlin, Richard Grenell, i dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedimet e paqes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, tha të njëjtën se Kosova duhet të heqë tarifa ndaj mallrave serbe, ndërsa Serbia duhet të jap fund fushatës për tërheqjen e njohjeve të pavarësisë së Kosovës. Ai bëri këto komente pas takimit me kryetarin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, i cili në fillim të javës mori mandatin për formimin e qeverisë së Kosovës, dhe me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa. It's very important, if we want to move forward on economic development, that the 100% tariffs be dropped. Është shumë e rëndësishme që nëse duam përparim në zhvillimin ekonomik, tarifa për 100% duhet të hiqet. Kjo është diçka që duhet të ndodhë në të njëjtën kohë kur Serbia duhet të ndërpres fushatën për tërheqjen e njohjeve të Kosovës. Mendoj se këto dy gjëra duhet të ndodhin në mënyrë që bizneset të rriten dhe të krijojnë vende të punës për të rinjt. Të njëjtin mesazh do ta transmetojë edhe në Beograd. I'm going to be carrying the same message to Belgrade. Bisedime ndërmjet Kosovës dhe Serbisë janë pezulluar që nga nëntori i vitit 2018, kur Prishtina vuri tarifa prej 100% mallrave serbe në shenjë kundërshtimin ndaj fushatës së Beogradit kundër shtetësisë së Kosovës. Beogradi kurzon rifillimin e bisedimeve me heqjen e tarifave, ndërsa qeveria deri tashme udhëhequr nga Ramush Haradinaj i ka rezistuar tyrësnisë amerikane dhe evropiane për pezullimin apo heqjen e tyre. Diplomatët presin që qeveria e re e Kosovës të pezullojë tarifat për të hapur rrugë bisedimeve.
por Kosova ende nuk ka një qeveri pas zgjedhjeve të parakohshme të tetorit të vitit të kaluar. Ambasadori Grenell tha se në të dyja takimet të së enjtës e ka theksuar se nuk do të përfshihet në procesin e ngritjes së qeverisë. We in America are not interested in getting involved in how the government is formed. What we're interested in is economic development. Ne në Amerikë nuk jemi të interesuar të përfshimin atë se si duhet të formohet qeveria. Interesimi ynë është zhvillimi ekonomik. Unë ndava pikpamjen time që shumë shpejt arrinte momenti i heqjes së tarifave dhe që serbët të ndalin fushatën për çnjojet. Mendoj se këta janë hapat e ardhshëm. Shkëmbyem disa ide ekonomike dhe projekte të ardhshme. Mendoj se në të ardhmen të afërt do të shpallim edhe më shumë përparim kur flitet për vendet e reja të punës. Zoti Grenell, i cili arriti të mërkurën brëma në Kosovë, tha pas takimit me presidentin Hashim Thaçi se presidenti Donald Trump është veçanërisht i përqendruar për zgjidhjen e këtij problemi, jo duke shikuar prapa, jo vetëm duke shikuar argumente vjetra, por nëpërmjet zhvillimit ekonomik. Ai po qëndron në rajon pak ditë pasi që bashkë me këshilltarin e sigurisë kombëtare Robert O'Brien ndërmjetësoi një marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për rihapjen e linjës ajrore Prishtinë-Beograd në një përpjekje për përmirësimin e lidhjeve ekonomike midis dy vendeve. Zoti Grenell u emërua më 4 tetor në detyrën e re, pa kohë pasi që sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo kishte emëruar zotin Matthew Palmer si përfaqësues të posaçëm për Ballkanin. Emërimi i tyre ndodh se kishte nxitur pikpyetje ndër shumë politike. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Diplomati Amerikan Jorgen Andrews thanë sot në Prishtinë se Kosova duhet të shndrohet në eksportuese të sigurisë, drejtësisë dhe sundimit të ligjit. Zoti Andrews ishte i pranishëm dhe në një ceremoni të dhurimit pajisjeve për $100.000 për qendrën e paraburgimit në Prishtinë. Më hollësisht njofton korrespondentja jon Elira Blaca. Zëvendës ndihmës sekretari Amerikan i shtetit Jorgen Andrews tha sot në Prishtinë se institucionet në Kosovë duhet të përqendrohen në shndrimin e vendit në një eksportues të sigurisë, drejtësisë e sundimit të ligjit. Zoti Andrews mori pjesë në ceremoninë e dhurimit në qendrën e të narkotikëve dhe zbatimit të ligjit, i dorëzoi pajisje me vlerë prej $100.000. Më herët gjatë ditës në një debat organizuar nga Instituti i Kosovës për Drejtësi dhe Ambasada Amerikane në Prishtinë, zoti Andrews, duke nënvizuar partneritetin e Shteteve të Bashkuara në rrugën e gjatë të vendosjes së një sistemi të duhur të drejtësisë në Kosovë, i bëri thirrje Kosovës që të bëjë pjesën e saj të punës. Our assistance changes with time, and so as Kosovo builds capabilities, Ndihma jonë ndryshon me kohën. Derisa Kosova ngre kapacitetet e saj, ne përqendrohemi në probleme dhe tema më specifike dhe mundohemi të ngrisim edhe më shumë ato mundësi. Kjo ndihmë nuk është e menduar të jetë e përhershme. Ideale është që derisa institucionet e Kosovës rriten dhe Kosova bën më aftë për të mbrojtur suverenitetin e saj, pavarësinë e saj, edhe nevoja për këtë ndihmë të hiqet. Kështu Kosova merr vendin e vet si një partner i aftë ndërkombëtar, si një eksportues i sigurisë, drejtësisë dhe sundimit të ligjit. Ai tha se nuk e sheh procesin e vettingut si zgjidhjen më të mirë për të rregulluar problemet me të cilat përballet Kosova në fushën e sundimit të ligjit. That regulatory system needs to happen throughout. Sistemi rregullues duhet të ndodhë për gjatë gjithë karrierës. Nuk është e mjaftueshme ta verifikosh dikën në fillim ose në fund të karrierës, nuk funksionon ashtu. Njerëzit që nuk janë të korruptuar mund të kapen nga ndonjë sistem i korruptuar dhe më vonë të zhvillojnë korrupsion apo të abuzojnë me sistemin ligjor në ndonjë formë. Kështu duhet të gjendet një formë më gjithëpërfshirëse. Kosova u rendi të enjtën e vendin 101 në treguesin e korrupsionit në raportin e organizatës ndërkombëtare Transparency International. Një vit më parë, Kosova ishte radhitur në vendin e 93. Raporti thekson se situata në Kosovë është përkeqësuar, ndonse tërheq vëmendjen se ndryshimi i pushtetit në Kosovë mund të sjellë edhe ndryshim në këtë fushë. Pas shumë vitesh kritika për qeverinë dhe komunitetin ndërkombëtar në Kosovë për dështimet e tyre në trajtimin e korrupsionit, partia Vetvendosje, e cila së fundmi fitoi në zgjedhjet parlamentare, ka mundësinë të dëshmojë për kushtimin e saj në luftën kundër korrupsionit, thuhet në këtë raport, në të cilin nënvizohen problemet me emrimet politike dhe financimin e partive politike në Kosovë. Raporti e radhit Shqipërinë në vendin 106, ndryshe nga një vit më parë, kur ishte renditur në vendin 99. Bosnia është në renditjen e njëjtë me Kosovën, ndërsa Maqedonia e Veriut është në vendin 106. Serbia renditet 10 vende më lartë se Kosova, ndërsa i vetmi vend i Ballkanit Perëndimor që ka shënuar një përmirësim të lehtë është Mali i Zi.
Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Në raportin e publikuar sot nga Transparency International, vjetresë edhe në Shqipëri nuk janë përmirësuar treguesit e luftës kundër korrupsionit. Shqipëria ka rënë në vendin e 106 nga vendi 99 që ishte një vit më parë. Në Tiranë, Prokuroria Speciale Antikorrupsion nisi sot hetimet mbi pamjet e transmetuara nga televizioni ABC News, ku mendohet se shfaqet kryetari i Bashkisë Bulqizës duke përdorur drogë. Bashkiaku Lefter Alla tha se video është montazh dhe do të ngrej padinë ndaj atyre që e shantazhojnë. Por gazetari Artan Hoxha, që publikoi videon, tha se aty nuk ka montazh dhe se personi që shfaqet është kryebashkiaku i Bulqizës. Korrespondenti ynë Liliana Golli njofton nga Tirana. Prokuroria Speciale Antikorrupsion nisi sot hetimet për kryebashkiakun e Bulqizës Lefter Alla pas publikimit nga televizioni ABC News në Tiranë të një video ku sipas autorëve ai shfaqet duke thithur kokainë në një lokal. Gazetari i njohur i televizionit ABC, Artan Hoxha, thotë se pamjet janë marrë nga një kamera sigurie në një mjedis publik disa kohë më parë dhe SPA ka nisur hetimin mbi faktin e videos së publikuar dhe ende nuk ka emra apo akuza konkrete mbi të. Unë sot jam kontaktuar nga një nga prokurorët e SPAK-ut, i cili më ka kërkuar që të paraqitem në prokurinë speciale në lidhje me rastin konkret, edhe në lidhje për dhënë shpjegime, besoj që do të jenë po të njëjtat pyetje që ju sapo më bët, sepse është pjesa e prokurisë. Sigurisht që unë do të jap prokurisë speciale gjithë informacionin e nevojshëm që unë mendoj që është i mjaftueshëm për prokurinë, sepse prokuria ka shumë rrugë tjera për të marrë informacione. Kryetari i Bashkisë së Bulqizës Lefter Alla mohoi gjithçka duke deklaruar në rrjetet sociale se ajo video ku ai pretendohet se po merr kokainë është një montazh, se ai po shantazhohet dhe do t'i drejtohet gjykatës. Por gazetari Hoxha thotë se nuk mund të tregoj lokalin ku është filmuar ngjarja prej sistemit të kamerave të një policie private dhe as personat që e kanë shantazhuar apo joshur atë me të holla në takime konfidenciale për të mos e shfaqur videon. Por ai thotë se është mjaft i sigurt që personi në video është pikërisht kryetari i Bashkisë së Bulqizës dhe se në të nuk ka montazh sepse kronometri lëviz lirisht. Ana morale është ajo që është transmetuar në video. Dhe kjo është një vendim të cilin e ka ai, vetëm ai e ka drejtën të marrë të zgjidhë se çfarë hapi do të bëj. Dhe po ashtu struktura politike e cila e ka propozuar atë si kandidat, e ka mbështetur dhe e ka përfaqësues politik në atë njësi vendore. Pra këto janë duhet jemi të qartë, është dikush tjetër që e bën. Atëherë pse unë jam i bindur që është ai? Së pari kam konsultuar videon, kam konsultuar me video tjera. Për të parë lëvizjet, pamjet, pastaj kam shkuar vetë kam parë, është ky person apo s'është, kam parë elementët, janë disa elementë specifike aty, janë syzet, janë veshja, tiparet e fytyrës, sepse filmimi është shumë i gjatë se aq, filmimi real, i videos. Pra aty është gjesti, mua më intereson gjesti që kryen ai. Kryebashkiaku Alla shkroi në faqen e tij në Facebook se Bulqizën nuk e drejton më Partia Demokratike, atyre u shpreh rruga e grabitjes pasurive të saj, ndaj kthehen të gjithë në montazhier videosh. Por gazetari Hoxha thotë se nuk mund të tregonte në publik mbi burimet e asaj video dhe mënyra se si ajo randor për të mos rrezikuar jetën e personave që e kanë ndihmuar të bëj punën e gazetarit. Ai shtoi se videoja i ra në dorë rastësisht, por më pas bëri disa muaj verifikime dhe identifikime të shumë të sakta. Rastisht bie në dini të këtij fakti që ekziston dhe një material i tillë. Kam kontaktuar me disa persona derisa arrita në mundësinë që të shtjen dorë materialin. Pastaj jam përpjekur ta verifikoj në kuptimin që për të kuptuar ku është vendi, do të thonë ku është realizuar ky material, pavarësisht sepse ai burimi që ma dha atë informacion. Pra, ku është realizuar ky filmim, si është kryer, në çfarë thana, kush ka qenë grupi personave që qenë aty, për çfarë bëhet fjalë. Pra, gjithë elementet që unë vetë krijoj një bindje nëse ky person është drejtuesi më i lartë vendor i njësisë bashkiake apo jo. Ndërsa SPA ka nisur hetimet dhe zoti Alla njoftoi se u nis drejt Tiranës që të ngrej padinë ndaj një ish-deputeti të opozitës. Partia Demokratike kërkoi shkarkimin e tij nga detyra dhe ndjekjen penale të tij për mos kallëzim krimi. Partia Demokratike deklaroi se është kryeministri Edi Rama ai që në fakt u larguar nga pushteti sepse nxiti bashkëqeverisjen me krimin dhe qëndron në pushtet me mbështetjen e krimit.
Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Shqipëri shumica është e vendosur që të miratoj sërish pa ndryshime të ashtu quajturën pakete anti-shpifje duke rrëzuar dekretet e presidentit Ilir Meta. Në Komisionin Parlamentar të Medias, deputetët socialistë mbrojtën variantin e miratuar në dhjetor, pavarësisht nga kërkesa e institucioneve të ndryshme ndërkombëtare për t'i bërë përmirësime paketës ligjore. Për më shumë, ndiqni korespondentin ton Armand Mero. Shumica i qëndroi besnike pozicionit të saj për të mos prekur paketën anti-shpifje, ndërsa diskutojnë mbi dekretet e presidentit Ilir Meta për kthimin pas të dy ligjeve përbërëse të saj. Në arsyotimet e kreut të shtetit, siç theksoi dhe këshilltari i tij juridik Bledar Dervishaj, ngrihen shqetësime të forta lidhur me kushtetueshmërinë e ndryshimeve, përputhjen e tyre me konventa ndërkombëtare dhe parimet e lirisë së shprehjes. Si OSBE-ja, përmes përfaqësuesit të saj për lirinë e medias Harlem Desir, ashtu dhe Komisioni Evropian, janë shprehur për nevojën e përmirësimeve të paketës që prek mediat online dhe kërkuan që diskutimi për dekretet e presidentit Meta të shiheshin si një mundësi për t'i bërë këto përmirësime. Por shumica shprehet e gatshme të bashkëpunojë me organizatat ndërkombëtare vetëm pasi t'i miratojnë ndërhyrjet e saj dhe kryesisht për aktet nënligjore siç u shpreh sot në Komisionin e Medias Ministria e Drejtësisë Eltida Gjonaj. Do të jetë pikërisht bashkëpunimi me OSBE-n, me Këshillin e Europës, por padyshim edhe duke patur parasysh nëse Komisioni i Venecias do të nxjerrë një opinion, me qëllim që t'i përmirësojmë apo t'i kemi të qarta edhe zbatimin e ligjit nëpërmjet akteve nënligjore. Por për këshilltarin juridik të presidentit, më mirë të pritet dhe opinion dhe të bëjë një draft ligjor i shëndosh, njësoj si ligji i pronave për rregullime procese tranzitore. E ka marrë kuvendi në 14 tetor ato opinion, e ka bërë ligjin, ja, po pret. Komisioni i Venecias është kërkuar të vihet në lëvizje për paketën antishpifje nga Komiteti i Monitorimit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës. Në sqarim për Zërin e Amerikës, komiteti theksoi se ju drejtua Komisionit të Venecias duke vërejtur shumë çështje dhe kritika që janë ngritur në lidhje me projekt ligjin, si dhe duke marrë parasysh mungesën e përgjithshme të konsultimeve kuptimplote me aktorët kryesor kur u hatuar ligji. Mendimi i Komisionit të Venecias do të ndihmonte komitetin dhe raportuesit me vlerësimin e tyre për ligjin dhe formulimin e rekomandimeve të mundshme, theksoi një përfaqësues i sekretariatit të Komitetit të Monitorimit. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Banorët e 3 jeshujve grek organizuan një protest dje kundër mbi popullimit kampeve të refugjatëve duke kërkuar veprimin e qeveria për të lehtësuar situatën. Si shta një materialin vazhdim, protestuesit kërkojnë mbylljen e porteve hyrëse si dhe shpërndarje më të barabartë të migrantëve në të gjithë vendin. Protestat u organizuan nga guvernatorët dhe kryetarët rajonal të bashkive, të cilët ju drejtuan Athinës me kërkesat e tyre. Rreth 10.000 njerëz protestuan në 3 ishuj grek. Migrantët duhet të largohen, nuk kemi racistë, por thjesht situata në Lesbos është tërësisht jashtë kontrollit. Vetëm vinë dhe nuk largohen. Hapni kufin që ata të shkojnë në Itali, Bullgari apo Gjermani. Mbyllni kufirin këtu se ishujt Lesbos, Kios apo Samos nuk mund të pranojnë më tepër. Zyrtarët lokal thonë se protesta është një mesazh i fortë dhe i qartë se situata në ishujt e Egjeut Verior nuk mund të tolerohet më tej nga banorët apo migrantët. Grumbullimi dhe bllokimi i kaq mira njerëzve në kushte të tmerrshme jetese nuk mund të vazhdojë. Është e papranueshme për njerëzimin. Degradimi i kushteve të jetesës në ishuj është i patolerueshëm pas grumbullimit të një turme kaq të madhe. Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët thotë se Greqia ka rreth 100.000 imigrantë, ku 40.000 prej tyre janë në ishuj. Kampi i Moria në Lesbos është jashtëzakonisht i mbipopulluar, me kapacitet për 3.000 njerëz, aty strehon 19.000 imigrantë sipas të dhënave qeveritare. Ka njoftime për vdekje për shkak të aksidenteve se është shumë rrezikshme. Edhe emigrantët kanë organizuar protesta. Të premten e kaluar ata protestuan në Moria, ku një emigrant nga Jemeni ishte qelluar për vdekje me thik. Greqia ka bërë thirrje vendeve evropiane që të ndihmojnë në lehtësimin e barrës. Evropa ka nevojë urgjente për një politikë të përbashkët për nevojat e reja.
Franca ka ofruar të ndihmojë Greqinë për të organizuar fluturime që do të riadhësojnë individe që është refuzuar franko-greke, që është diçka shumë rëndësishme, është një masë rëndësishme. Migrantët nga Afrika, Azia Qendrore dhe linja mesme shpesh kalojnë përmes Turqisë në udhëtimin e tyre drejt Evropës dhe ishujt grek pranë Turqisë janë porta e parahyrëse drejt Evropës. Ndërsa shtohet numri i vendeve evropiane që mbyllin kufijt për migrantët, ata mbeten në Greqi duke bërë një barë rënd për vendin e vogël mesdhetar. Autoritetet në Kinë po marrin masa kundër përhapjes mëtej të një virusi të ri, me pasoja vdekjeprurëse. Materiali në vazhdim na njeh më shumë detaje rreth virusit dhe se si mund përhapet ai. Njerëzit nga Kina po kontrollohen nëpër aeroporte, si brenda edhe jashtë vendit. Ata kontrollohen për temperaturë dhe për simptoma të tjera të këtij virusi të ri të rrugëve të frymarrjes. Quhet virus korona pasi ka pamjen e një kurore. I ftohti i zakonshëm është një tjetër shembull i virusit korona, por të tilla janë edhe viruset vdekjeprurëse të rrugëve të frymarrjes. SARS-i i pati fillimet tek kafshët e një tregu mishi në Kinë. Më pas u shfaq një tjetër virus korona nga lindja e mesme, i quajtur MERS. Probably was from bats, but now is endemic in camels all over the Middle East. MERS erdhi ndoshta nga lakuriqtë e natës, por tashmë gjendet kudo në radhët e deveve në mbarlindjen e mesme dhe vazhdon të përhapet nga devet tek njerëzit. Pra të gjithë këto viruse korona shfrytëzojnë një bartës që i mundson të zhvendosen nga kafshët tek njeriu. That allows the virus to jump from animals to people. Virusi më i fundit korona duket se e ka origjinën nga tregu ushqimor në qytetin kinez Wuhan, me një popullsi prej rreth 11 milion banor. Viruset respiratore zhvendosen nëpërmjet ajrit. Ato mund të transmetohen nëpërmjet të kolliturit, të shtimës, prekjes së një sipërfaqeje të infektuar dhe më pas prekjes së gojës, hundës apo syve. Zoti Freeman thotë se është më e lehtë të marrësh një virus korona se sa për shembull Ebolan, e cila përhapet nëpërmjet lëngjeve trupore. Deri më tani ky virus i ri duket se nuk ka në objektiv një grup të caktuar. Megjithatë, mosha ka disavantazhet e saj. Nëse je i moshuar mbi 65 vjeç, ke më shumë rrezik komplikacionesh. Megjithatë, nuk ka kufizime moshash. Ndër komplikacionet e mundshme janë pneumonia, bronshiti, bllokimi i veshkave, grumbullimi i lëngjeve në mushkëri, si dhe vdekja. Nëse ju shkakton një infekcion të dytë bakterial, mund të merrni antibiotik. Nëse ju shkakton vështirësi frymarrjeje dhe ju duhet ndihmë, mund të përdorni një respirator, por nuk ka një trajtim efikas dhe të provuar shkencërisht për këtë virus koron të ri. Shkencëtarët në barë botën po studiojnë virusin. Ajo çfarë duhet të mësojmë është se nga vjen vërtet ky virus. Pastaj duhet të shohim se si virusi shkakton sëmundjet dhe nëse mund të zhvillojmë diagnostikimin në mënyrë që të dimë më mirë se si përhapet në komunitet. Ndërkohë, Qendra për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve rekomandon larjen e shpesh të duarve, mbulimin e të kolliturit me krah ose me shami, dhe nëse dyshoni se mund ta keni marrë virusin, të njoftoni doktorin. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Natën e mirë.